Arta Marku mund vijoj detyrën si prokurore e përgjithshme e përkohshme. Komisioni pavarur i kualifikimit vendosi ta rikonfirmojë në detyrë atë. Vendimi i trupës së vettingut erdhi pas hetimit të thelluar, ku nuk u gjetën shkelje apo probleme në kriterin e pasurisë. Po ashtu kryeprokuroria e përkohshme nuk kishte probleme me figurën morale dhe atë profesionale, dy kritere të rëndësishme të procesit të vettingut. Edhe në këtë seancë Marku mungoi. Ai u përfaqësua nga avokati Alirime Cukaj, e cila i dha përgjigje shqetësimeve të përfaqësuesit të ONM-s Theo Jacobs, i cili i kritikoi vendimet që Marku kishte marrë për arrest me burg për një person që ishte ndaluar në gjendje të dehur. Masat e sigurimit caktohen për efekt parandalues, pra të parandalosh kryerjen e mëtejshme të veprave penale. Në rastin konkret në fakt subjekti pra i cilin personi i cili ndaj cilit caktohet masa sigurimit ka qenë problematik për shkak sepse në fakt ka drejtuar automatin gjendje të dehur, ka qenë përsëritës, është caktuar masa sigurimit nga gjykata e rrethit gjyqësor Shkodër dhe është konfirmuar dhe nga gjykata e apelit, pra është lënë në fuqi. Pra prokurori i përgjithshëm nuk ndikon dot personalisht në caktimin e masave të sigurimit, por bashkëpunon me Ministrinë e Drejtësisë së bashku me Kuvendin dhe propozon ndryshime ligjore në lidhje me politikën penale, sepse politika penale e bën ligjvënëse nëpërmjet ligjeve të posaçme. Po ashtu përfaqësuesja ligjore sqaroi edhe lëvizjet e Markut në prokuroritë e vendit. Institucionet duhet vazhdojnë për shkak të vakumit që ka krijuar reforma kushtetuese apo ndryshimet e kushtetuese dhe dispozitat kalimtare. Gjykata kushtetuese në vendimin e saj e tha qartë azi që institucionet duhet të vazhdojnë dhe duhet të ketë një vazhdimsi institucionale. Prandaj në kuadër të kësaj vazhdimsi institucionale bër dhe komandim. Me këtë vendim të KPK-s, Arta Markut i hapet rruga për të kandiduar për mandatin e plot në krye të prokurorisë shqiptare. Dhe i kam garantuar